Të afërmit e një personi të vrarë para 30 vitesh duket se nuk janë mjaftuar me dënimin e dhënë nga drejtësia dhe tentuan të vrasin 60 vjeçarin Agron Hoxha. Dy të rinj qelluan për akmarrjen ndaj 60 vjeçarit, i cili sapo kishte dalë nga burgu për një vrasje të kryer në vitin 1990. Dy personat me inicialet AG dhe VL, të dy nga 34 vjeç, qelluan me armë zjarri drejt Agron Hoxhës, por fatmirësisht plumbat nuk arritën që ta kapin. Ngjarja ka ndodhur në datën 30 dhjetor në fshatin Dukas të Patosit, ndërkohë gjatë ditës së sotme dy të rinjt kanë rënë në prangat e policisë. Pas kallëzimit në polici nga shënjestra e atentatit Agron Hoxha, dy autorët e dyshuar janë arrestuar me akuzën e vrasjes së kryer në bashkëpunim me mbetur në tentativë. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua një armë gjahu, një gzhojë dhe dy fishek.